Diskuadrat kanë objektiva komplet të kundur ta me njëra tjetër, pavarësisht se flamurtari ka dhe një objektiv tjetër, që është edhe i kualifiku për kup. Ne luftojmë për të vazhdu të kemi njëtën diferencë të paktën me Partizanin, dhe flamurtari për BTS, kështu që do të jetë ndeshje ndërmjet dy skuadrave të cilat kanë objektiva dhe do të mundohen që të plotësojnë objektivat e tyre. Jo, ndeshja e tokut e Partizanit nuk më intereson fare për faktin sepse dhe kam thënë edhe tjetër, ne do të bëjmë punën tonë. Pastaj nga java në javë të vim duke thjeshtuar punën tonë. Dhe thjeshtimi i një pune bëhet në qoftë se ti fiton ndeshjen e radhës. Punë të Partizanit s'kam pse të shikoj. Partizani ka njerëz të tyre që njerëz të tij që din të menaxhojnë situatat. Gjithashtu edhe ne duhet dim të menaxhojmë situatat tona. Kështu që mos ka pse më intereson Partizani. Në Partizani më interesoi deri javës që shkoi. Dhe gjithashtu do më interesoi edhe kur të vi rradha që të luajmë ndeshjen e kthimit tonë me Partizan. Zëvendësimet bëhen për varet se si shkon ndeshja, varet se çfarë karakteri merr ndeshja, varet se çfarë rrjedhoje merr ndeshja. Kështu që unë nuk i shoh zëvendësimet që ky pasoi gabim këtu, ky nuk bëri këtë ose s'bëri këtë tjetër. Në bazë të ndeshjes dhe në bazë të gjendjes së lojtarëve, ne do të veprojmë për ndeshjen e nesër. Por ne jemi të kënaqur që kemi ruajtur diferencën që kemi pas me ekipin e Partizanit dhe kjo diferencë ruhet duke fituar ndeshjen e radhës. Kështu që duke pas parasysh që edhe Partizani është një skuadër që ka ambicie dhe po lufton shumë këtë kampionat në të gjitha drejtimet, unë jam i kënaqur me performancën e skuadrës deri tani. Po merremi shumë me diferencën Skënderbeu-Partizani, thashë deri tjetër, mu më intereson që të ruhet diferenca 4 pikë, dhe diferenca 4 pikë ruhet në qoftë se ti fiton me flamurtarin. Pastaj se zhvillojnë skuadrat e tjera, është një problem tjetër që i takon atyre. Po në presion janë gjitha skuadrat të cilat kanë ndeshje, sepse thashë deri tjetër, çdo skuadra që ndeshën kanë objektivet e tyre. Partizani dhe Skënderbeu kanë të njëjtin objektiv që të dalin kampion. Neve do të vazhdojmë besoj punën tonë. Unë nuk mund të bëj krahasim presioni ashtu Partizani me Skënderbeun, por unë duhet të kem skuadrën time sa më të qetë për të vazhduar punën.